Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah ne fanure mi lavde dhe bekimet Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Para jush do paraqesin sot një video kolumn. Një shkrim i cili flet për një afer e cila u bo virale në gjitha mediat botërore. Dhe duhet të ndalemi gjithsesi në këtë afer për të kuptu ka është të shku civilizimi perëndimor. Ku janë të shku vlerat morale? Ku janë njerëzit që duhet jenë modele? Çfarë nivelit ultë bjerë njeriu me gjithë se ka pasuri, ka pushtet, ka shkencë me vete, ka famë, por s'ka vlera morale. Ku bija njeri? Titulli kësaj kolumne është Çka nxori në shesh afera Epstein. Po, Jeffrey Epstein është protagonisti kryesor i kësaj afere dhe do shohim se si paraqitet këtë kjo aferë në prizmën e vlerave. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e me te edhe krejt bota duke përjetuar është duke përjetuar një aferë të kalibrit të rëndë. Protagonistët e kësaj afere janë elite e shoqërisë perëndimore, lider politik, kapitalista, mendimtar, shkencëtar, gazetar, artista. Kurse epiqendra e kësaj afere është milioneri amerikan i cili bëri vetvrasje Jeffrey Epstein. Larg pyetjeve në lidhje me arsyet e shpërthimit të kësaj afere, të këtij skandali dhe se sa e sa mund të shfrytëzohet politikisht. Kjo afere dhe ky skandal është treguesi i qartë i nivelit të ultë në cilin ka rënë kjo shoqëri. Fakt tek i cili duhet të ndalemi dhe të analizojmë. Dhe në bazë të kësaj analize të vlerësojmë veten tonë si musliman dhe vlerat morale që i kemi na dhe të jemi krenar. Të jemi krenar me atë që e kemi na. Bisha Jeffrey Epstein, kush është? Afera Jeffrey Epstein tani më është bërë virale dhe është shumë e qartë edhe për njeriu më të rëndomt. Por janë disa stacione që na duhet të ndalemi dhe t'i përmendë këtë shkrim. Vitin 2005, policia e Floridës filloi hetimin e rastit të tij dhe e mori në pyetje në bazë të një akuze ndaj tij për ngacmim seksual të një të miturës. Për cilën rast prindi i saj kishte ngritur kallëzim penal ndaj tij. Në vitin 2008, pranoi vetë se kishte patur marrëdhënie intime me një vajzë të vogël 14 vjeçare, edhe këtë për $200. Dhe në bazë të kësaj akuze dhe kallëzimi penal e gjykuan me 18 vjet burg, me kusht që të ndërpritet hetimi federal ndaj tij pasi që ai e ka pranuar fajin. Ishte një gjykim të cilin e shoqëruan shumë dilema rreth shfrytëzimit të autoritetit për të ikur nga dënimi i merituar. Në vitin 2019, përsëri u burgos Epsteini për krime seksuale, edhe atë për kërçpërdim të seksual të miturve. E në këtë rast, niveli hetimit kaloi nga gjykatat e rëndomte në ato federale, dhe procesimi i tyre u bë nga FBI-ja dhe procesoi në gjykatat federale. Por pa kaluar një muaj, njeriu u gjet i vdekur në qelinën e tij, në rrethana misterioze të cilat akoma deri më sot nuk janë zbuluar. Shifë 2005, 2008, 2019. Histori e cila është reciklu të këtij njeriu i cili do thotë për të më rëndësi ka qenë shfryrja e Epshit. Nuk është më rëndësi pasuria, pushteti, sepse të gjitha këto është një porosi për xhotri. Do bësh shumë pare, do bësh shumë pushtet, do bësh shumë famë, do ngjitesh përse i pak naqur. Pse? Se me pare, pushtet dhe famë e ushqen materialen, trupin tanë. Nuk ushqen shpirt jot. E shpirti është ai që t'jep lumturi. E jo knatësia e pshore, materiale. A shumë me rëndësi me kuptu këtë fakt. Por, vazhdojmë me kolumnën. Emri i dytë, i cili është kryesor në këtë aferë, në këtë skandal, është Ghislaine Maxwell. Kjo ishte krahu i djathtë i Epsteinit, ortakja e tij, e dashura e tij, personazhi që kryente krejt çka kishte nevojë ai, të gjitha urdhrat që jepte Epsteini. Kjo grua është e bija e një perandorit mediatik Robert Maxwell, i cili gjithashtu vdiq në rrethana misterioze në vitin 1991. Atko u akuzua Mosadi Izraelit se ai qëndron pas vrasjes së tij, pasi që vazhdimisht përfitet se ai është në komunikim të vazhdueshëm dhe në shërbimin e tyre.
Por ai vazhdimisht e mohon të një akuzë të tillë. Pas vdekjes të tij, për ta kuptuar se ka qenë njëri me rëndësi në shërbimet e shtetit izraelit, pas vdekjes të tij, Izraeli organizoi një kortezh varimi në nivel shtetënor, ku pjesëmarrës në varimin e tij ishte edhe kryeministri asaj kohe Isaac Shamiri dhe kryetari i shtetit Haim Herzog, do thot pasi që Roberti ishte vet hebre me fe dhe i njohur për raportet e mira me këtë shtet. Pra do thot, pa marë pra që ai ka mohu, do thot, ka pas rëthana ku ai ka qenë në shërbim të tyre. Epsteini, viktimat e vete i zjetë nga shtese e varfër e shoqëris, nga familjet e ndara, nga ata që jetonin në jetimore, azil jetimësh, apo në përbogje. Këtë këto viktima, dhanë deklaratet e tyre të mëruese për atë që ka ndodhur atyre. Njëra për tyre thoshte më grabiti Epstein, më lanë në pozitë të dëbët dhe më shfrizoi dhe dhe që nga mosha 17 vjeqe. Ti dhe thot isha atje dhe ndodhi një gjithë më ruese. Ati nuk duhet të ketë shërbime intime, seksuale, por ishin edhe ato gjera pjesë e ndodhive që ndodhen në atë vend. Shtoj dhe tha se kjo ka qenë shkak me sill edhe vajzat të reja tjera për shkollës së mesme, ku kam su kjo. Sepse Epsteini ishte ai që kërkonte prej saj. Do më thonë, jo vetëm këto që i ka gjetë, po plus i ka shty këto vajzat tjera, cilin edhe vajzat të reja. Në këtë ishull, do të që e ka ndërtu si resort, dhe aty ka grumlu femra pe anën banë vendeve, dhe i ka ofru ato si shërbim për miliarderat, për të pushtetshmit, që të shfryjnë epshin e tyre deri në ekstrem. Ande ka pas edhe përdhunime, ka pas edhe dhe thot, lëndime fizike, ka pas edhe mbytje, dhe këtë këto kanë qenë të amnestum, sepse resort me regullat e resortit, mirë po që ka ndodhë mena, ka pas një loj dhe thot, fshehet vërtetave që ka ndodhë aty, dhe një loj blokade totale mediatike. Tash, këtë këna të rëgonë se paska qenë një elit e shoqërisë e zhytur në llum. Aktivitetet e Epsteinit nuk ndaleshin në knacitë e tija personale, por kalon të deri aty sa që këto knacitë të ndaluara me liqtin ndante me të tjerët. Një aktivitet që akoma nuk u kuptua kishte lidhje edhe me shërbimet e inteligjencës të shteteve tjera si për shembull Izraelit. Dhe përflitet se kjo ka qenë njëra për arsyeve që shumë figura kyqe në politikën botnore kanë dosje dhe shantazhohen me këto dosje. Nuk është gjë e çuditshme me ndodhë një gjë e tillë. Ama, me bo gabim personal, njeriu nuk duhet me vazhdu me gabim e tjera, sepse nuk e pastron personajin e ti, veç e zhyt edhe ma tjej për në lumë. Edhe gjithë këto të palarat do da një shesh një ditë. Mirë po, nuk do lahën ata nga këto gabime. Lista me emra për publikimin e të cilës list dhe le edukatësja Loretta Preska, e cila kishte të bëjë me shokët e Epsteinit, kishte brenda vetës edhe emrat e familjes mbretnore të Britanisë madhe, ish kryetar shteti, politikan, gazetar, avokat, shkencëtar, e mendimtar një varg i gjatë i elitës shoqërore. Sa për ilustrim, e përmendim vetëm princin britanes Andrew, ish kryetar të SBA-s Bill Clinton dhe Barack Obama, ish kryeministrin e Izraelit Ehud Barak, gazetarën e njohur Oprah Winfrey, fizikanti më i njohur kohën e fundit Stephen Hawking, këngëtari i mirë njohur amerikan Michael Jackson, e kështu me radhë. Një listë e gjatë me fytyra publike, por personaliteti që shkaktoi turbulenca më të mëdha ishte avokati sionist, profesorit e drejtës Alan Dershowitz, të cilin Netanyahu e angazhoi për të profesuar shtetin Izrael në gjyqin ndërkombëtar për drejtësi para akuzave që ngritin e tyre shteti Afrikës Jugore. Tani që pëndodhë, javën e kalume, do thotë, ishtën përbalga në gjyqë. E pra më do, në të njahu kë e zgjedhë, do njëri me akuza për pedofili, e zgjedhë për të mbrojtë në gjykatën ndërkombëtare për drejtësi. E dëgjuam fjalimin e Dershowitzit në intervistën që kishte në kanalin Fox News. Dhe arsyeën vetëm se ishte në atë listë, sipas tij, ishte fakti që ai ishte hebrej. Normalisht, krejt këta, kështu, arsjeton, diskriminim, antisemitizëm, urrejtje patologjike ndaj nesh,
duke janë nashkalu kresisht faktet. Duke haruar se edhe shtyllat e kësaj afere dhe skandali ishin Epstein dhe Maxwell, ishin edhe ata hebrej. Kretë kjo nashtin për mukthyt e esenca e problemit. Vlerat e humburat civilizuese. Po, civilizimet, qytetrimet, ndërtojnë mbi vlera. Dhe momentin që zhduken ato vlera, bin ato civilizime, kanë rënë edhe në kalumen. Perandoria romake, perandoria bizantine, perandoria persiane, e maharat dhe më thonë perandurit e ndryshme, ajo kineza, indiane, këtë kanë rënë. Momentin që i kanë humbë shtyllat mbi të cilat janë ndërtu. E shtyllat e ndërtimit civilizues janë vlerat morale. E drejtësia dhe ndeshmëria në bazë të kësaj. Ne këtu nuk gjendemi vetëm para një devijimi moral, por është një çështje e cila e hap krah derën për debatuar vlerat e liberalizmit perëndimor, për të cilat me dekada propagandohet dhe insistohet që të lëshojnë rrënjë në botë, sidomos pas kohës së luftës së ftohtë dhe shembjen e Bashkimit Sovjetik dhe shpartallimin e Paktit të Varshavës. Kriminalet nuk janë njerëz të thjesht, këtë rast, për lokomotiva e ati civilizimi, mbrojtësit dhe promovuesit e ti, njëzit që më së shumë ti duhet të personifikojnë ato vlera, sidomos kur ata ishin që përhapin idenë e fundit të historisë dhe triumfit e njeriu të bardhë, cilën ide e promovon të Francis Fukuyama. Mirë po, kjo ndodhi dëshmëj se ato fjali ishin thjesht teori për dominancë, sovranitet dhe plaçkitjet e pasurive të popujve dhe imponimin e agendave më të këqia që ka përndimin ndaj tyre. Duke privuar pjesën tjetër të botës nga gjërat më të mira që i ka prodhuar civilizimi i tyre, lirinë politike, transferimin e pushtetit, mundësinë e vërtetë që populli vetë të udhëheqë ato shoqëri, kontrollimin e harxhimit të buxheteve shtetërore e tjera. Këto janë vlera që perëndimi ka prodhuar dhe këto vlera duhet përhapen në botë. Ama degenerimin moral, jo. Po ata pengojnë zhvillimin politik të shteteve të botës së tretë që e quajnë ata, sepse kështu malet plaçkitin të mirat e Zotit që va ka dhënë atyre shteteve. Qëndrimi sabotues dhe komplotist i perëndimit karshi pranverës arabe është argumenti më i madh për këtë konstatim. Sa ata në vend të mbështetin popujt liridashës që brohoritin dhe sakrifikonin për të ndryshuar sisteme totalitare të botës së tretë në sisteme demokratike, ku se cilit i jepet mundësia të zgjedh qeveritarin e vetë, këta, dhe thot, i sabotuan ato, u bon komplet atyre levizjeve, dhe solën përsëri në pushtet diktator totalist, si që ata që ishin para pranverës halabe. Pra, i ndihmuan rikthimin e diktatorve, sepse u pegonte demokratizimi atyre shteteve. Sepse me demokratizmin atyre shteteve do të fitonin popujt atyre shteteve dhe do të zhvilloheshin ato shtete dhe normalisht do shohë konkurrenca. Dhe do humnin monopolin e dominancës botë shtetet që sot e kanë këtë dominancë. Për çudi, në krejt këtë skandal dhe aferë, mungon të reagimi feminist. Afera Epstein edhe njëherë nxori në shesh rolin e rrezikshëm të cilin e luan lobi feminist në botën e tretë për të lehtësuar depërtimin e agjendave perëndimore në lidhje me gruan, fëmijën dhe familjen. Këta tre pika goditen vazhdimisht nga lobi feminist. Gruaja, fëmija, familja. Se përket fëmijës, ky lobi arriti të kalonte shumë ligje dhe politika që përputhen me pikpamjet ideologjike liberale të majta perëndimore, duke marrë në këtë angazhim edhe ndihmën e kërkuar nga qeveritë e tyre, po edhe të vendeve të botës së tretë. Ata në këtë aksion të tyre arritën të detyrojnë institucionet e dietarëve musliman në botën islame që të japin ngjyrë fetare këtyre ligjeve pa shikuar piknisjen për to, pra pavinë ideologjike, fundin ku çojnë këto ligje. Fundi i këtij ligji është shkatrimi i familjes. Rreth këtij konstatimi do i sjellim dy shembuj të luftës së lobit feminist në botën islame. Shembulli i parë është çështja e synetimit të vajzave. Krejt na e mbaj mend para disa viteve fushatën e egër që nisën shoqatat feministe
ka shi këti veprimi, si në aspekt e fetar futet në regot e lejuar, për bal detyrimit të meshkeve të synetohen. Edhe pse kjo mund të regulohi me regula të mjekësis pa pas nevoj për ofanzivat tila dhe fushatat të egra kundër fes dhe klerikut. Mirë për çka ndodhi pasaj. Që më pas, të befasohemi kure kuptojmë se muaj përëndim e cilë që donë të pas kësaj ofanzive dhe fushate dhe sponsorizon të atë, ishte i njëti cili filloj t'i lejoj fëmi të kënë të drejt të ndryshojnë gjinin e tyra. Edhe pse ky veprim e detyron atë të dëmton organet gjinitale me të cilët ka lindur ai fëmi. E të mos flasim se ai me këtë veprim e shkatron ardhmërin e ti. Këta që e bëshen top tem, synetimin e vajzave, tani lejojnë me ndryshu gjinin, e gjatë ndryshim gjinis si proces zhduken kritisht organet gjinitale nëse ka qenë mashkull kur bëhet femër apo nëse është femër kur bëhet mashkull. Transgjinorët. E kuptoni paradoksin? Luftë mave, mediatike, po të ne, bëhet top tem një gjë që flitet në botën arabe. E sot këta njëtit flasin, sponsorizojnë, ndihmojnë ndryshimin e gjinis edhe dëmtimin e organeve gjinitale. Domthonë, nuk është muhabeti se po kanë dhimbje dhe frikë për gjinin femërore, lobi feminist. Po thjesht dojnë mi kundërshtu ligjet fetare. Dhe shembulli i dytë në lidhje me këtë temë është insistimi i lobit feminist për të rritë moshën për martesë të vajzës në 18 vjetë. Duke mos i kushtuar vëmendje as pak dallimeve klimatike, zakoneve dhe adeteve mbrenda një shtetit, ku klima e qyteteve dallon edhe atmosfera e tyre dallon. Prej qytetit në qytet, prej fshat në fshat, e mos flasim për adete dhe zakonet tribale që i kanë ato shoqëri. Por, e gjithë kjo u shpërfill, dhe agenda perëndimore u kalua përmes terrorit të lobit feminist, dhe ne e pam se në ato kohra një babë rrezikon të burgosej për martesën e vajzës së tij para moshës 18 vjeçë. Edhe nëse ajo më veç është bën një grua e re, e cila do më dhonë i plëson kushtet për martes me pretekst se ajo është akoma fëmi. Këta të njëjtit që luftonin për të vënë martesën e vajzave deri në 18 vjet, të njëjtit, këta që promovojnë këtë liberalizëm perëndimor, që qëndrojnë në kryet e kësaj agjende, ishin po ata që trimronin vajzat e reja, vajzat e mitura, vajzat e vogla, që të kenë marrëdhënie intime para moshës 18 vjeçë. Ma di uafonin udhëzime dhe rekomandime se si ti bëjmë këtë gjëra, dhe në rast se ngeleshin shtatë zona, gjithashtu ata merreshin me to dhe ofrojnë lehtësimet më të mëdha të mundshme. Këto veprime nuk kriminalizoheshin, përderisa ato zhvillohen jashtë akonizat të martesës, ama me muartu para 18 vjeç zban, pse ki marrëdhënie intime para 18 vjeç s'ka gojla. Për të kuptuar se qëllimi i largët i tyre ishte goditje e institucionit familje. Edhe një krahasim i fundit është i domosdoshëm. Në fund, të përkujtojmë se në Gaza janë vrarë me mija fëmi, 7-8.000 e mate për deri sot, nga dora e Izraelite. Dhe në ishullin e Epsteinit, ishte në përkëmbër pafajësia e vjetra dhe qindra fëmive. Dhe në të dyja rastet, muki civilizim përindimor ishte i pranishëm koke këmpë, në përmet liderve, akademikve, artistve dhe ideologve të vetë. Pra, pse këta nuk flasin? Pse nuk dalin në mbrojtjet e fëmijëve? Në të raste, po flisin vetëm atëherë, mbetet e hapur dilema e natyrshme. A nuk ka ardhur koha që të qirohemi nga sklavëria e këtij civilizimi të devalvuar moralisht? Kjo është pyetja që na duhet më dhon përgjigje. Nuk duhet me ndejt duar kryq nëse jeni në një anije e cila është duke u fundos. E para duhet pengojmë dëmtimin e anijes dhe fundosjen e saj. Por nëse fillon të fundos, shife barkën e shpëtimit dhe shpëto. Andaj, me përmbytjen e kësaj anije, të këti civilizimi, barka e shpëtimit dhe anija e shpëtimit është islami me vlerat e veta morale që i ka. Për këtë shkak, na e shohim sot se kjo anije dhe ata e duke po, është duke u përmbyt edhe luftojnë maksimalisht anijen e shpëtimit.
që u vjen në ndihmë këtë njerëzimit, jo vetëm muslimanëve, sepse Islami nuk bën dallim në ofertën e vet mes atij që ka pranuar këtë ofertë dhe atij që e ka refuzuar. Në momentin që ai pranon të jeton bashkë me të tjerat. Kështu është dëshmuar do të 13 shekuj me radhë në kohën e sundimit të Islamit. Mundësitë e barabarta për gjithë musliman dhe jo musliman. Dhe në anën tjetër ofertë për të që na duhet t'ja ofrojmë njerëzimit urdhnoni, mësoni Islamin, lexoni mbi Islamin, pranoni Islamin, jetoni jetë të lumtur, jetë të ndershme morale, jetë të ndershme politike, jetë të ndershme ekonomike, jetë të ndershme sociale, jetë me lezet, jetë me kuptim, jetë me lumturi. Sepse jashtë e Islamit, na po e shohim vazhdimisht se çdo ditë po dalin afera dhe skandale dhe të gjitha këto afera dhe skandale dëshmojnë dyftyrësinë thirrësve në këtë civilizim dhe qytetërim perëndimor dhe kontradiktat mes rregullave, promovimeve, deklaratave, propagandave dhe realitetit. Pyetja vazhdon, do thot, ne si musliman e para, mos bim kompleksin e inferioritetit, e dyta, mos lejojmë të dominonin për civilizimeve të tilla me vlerat morale të devalvuara, dhe të ofrojmë ofertën tonë të Islamit, e cila e ka besimin në Zot, i ka vlerat morale, dhe ka çka i ofron njerëzimit në përgjithësi. Allah e shpëroft autorin për këtë shkrim, Zoti e shpëroft juve për vëmendjen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.